Nuk është më siguri e një individi, në këtë rast krevre të shtetit, për është çështje institucionale dhe shtetërore. Prandaj edhe si e tillë duhet të trajtohet në secilin rast, nëse paraqiten indikacione ose nëse ka informacione për rrezikun të sigurisë së tyre. Faleminderit. Besoj një gale, po? Të ndëruar gazetar, të ndëruar media, sa i përket rendit ditës dhe seancave veç unë njoftuat nga kolegja ime, ajo që të se duha shtrypë para juve dhe njerë të kërkoj nga mazhëranca të reflektoj, është në raport me dy komisionet hetimore të cilat i kemi pas në rend dite në javën që shkoj. Pra ju e dini se si grup parlamentari Partisë Demokratike Kosovës, kemi propozu dy komisione hetimore, njera për mbarvatjen e punës dhe degradimet në shërbimin diplomatik dhe në angazhimin e disa njerëzve që në fakt për shtetarët janë krejt anonimus e që paguen me shifra maramense, dhe një gjë t'il nuk u përkra nga mazhëranca pra me vot, pa më varsësisht që kishin mesajës që dhëtë votohet një kërkesë e tillë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe ajo që ishte më habitshmja ishte refuzimi për të votuar në rastin e komisionit hedhimor për rastin Dehari. Ju dini që si grup parlamentar i Partisë Demokratike kemi propozuar një komision hetimor i cili do të hetoj zhdukjen e mostrave të rastit Dehari. Ky është një rast i cili na prek të gjithëve, ky është një rast i cili është i ndërlidhur me politikën, ky është një rast i cili është keqpërdorur jashtëzakonisht shumë nga lëvizjet dhe ndosje, dhe në fund të mos votohet një komision hetimor parlamentar me arsyen se duhet përfshihen edhe çështje tjera, çështje të tenderëve, çështje të keqpërdorimeve, çështje të kontratave të kaluame. Ju e dini që ju e patë edhe vetë që ishte kiti pa logjikshëm dhe i pa kuptim. Pra të kërkuar që në një komision hetimor për rastin Dehari, ku e kërkon grupi parlamentar i Partisë Demokratike, mos votohet për shkak që s'po përfshihet edhe një tender i ndërtimit apo i mirëmbajtjes apo çështje të tilla, ishte në vërtet banale. Ky komision hetimor do të jetë për votim në rand dite edhe në këtë javë që po hym, i bëj thirrje kësaj mazhorance që të reflektoj dhe të votoj një komision tillë, sepse është e rëndësishëm çiet fakti se si ka ardhur deri te zhdukja mostrave të rastit Dehari në periudhën kur institucionet drejtohen pra nga një parti e vetme, e që është leviza vetëvendosje. Kërkoj që mos ta refuzojnë, sepse ne do të arritë përsërisë një kërkesë të tillë dhe nuk do ta lëmë derisa ky komision të votohet në Parlamentin e Kosovës. Çështje tjetër që do të iniciojmë si grup parlamentar i Partisë Demokratike është që do të iniciojmë dy komisione hetimore tjera. Njëri komision hetimor do të jetë për tekstet shkollore, pra edhe tashë kur po flasim, kur ka filluar edhe gjyqësori i dytë i shkollave në Republikën e Kosovës, Ministria e Arsimit vazhdon të paguaj pra libra për nxënësit e tyre, pra është një proces i degraduar, aq më shumë është edhe një proces siç duket edhe me keqpërdorime të mëdha financiare. Ne edhe dyshojmë që tashmë ky proces e ka të kaluar edhe i ka të kaluar edhe shifrat të cilat ishin të para shikuara që të paguheshin libra pra për vitin fjallën e cilën veç jemi, dhe ne do të kërkojmë që ta kemi një hetim parlamentar për tekstet shkollore, se sa është shpenzu, si është shpenzu, sa kanë përfitu komuna, nga cilat komuna jënë pagu, pra cilat, cilat nuk kanë marë mjetet endë pra këto, dhe menoj që ky komision hetimor pikërisht edhe për ti parandalu abuzimet në të arme që mund bëhen me libra, si që bën këtë vit, menoj që është jashtëzakonisht rëndësishëm. Një çështje tjetër është tashmë grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka arritë me impërmbledh pothuajse në mos të madhe kontratat një burimore, kontratat të negociuara në tavolin nga gjitha dikasteret e kësaj qeverie, sidomos ato që kanë në mos më të madhe kontratat tila, dhe po ashtu do të kërkojmë një komision hetimor që të hetohen kontratat një burimore. Ju dini që kontratat një burimore në fakt janë burimi korupcionit në Kosovë. Ato janë kontratat që janë kritiku shumë edhe nga institucionet ndërkombëtare, edhe nga vetë bashkimi Europian, nga institucionet e bashkimit Europian. Pra nëse i marrim, ne kemi marrë vetëm vitin 2022 dhe 2023. Nuk kemi hynë vitin 2021, ku këta kanë arë në qeveri, sepse kemi qenë ende një fazë të pandemisë, dhe në atë periudhë nuk e kemi marrë fare. Vetëm vitin 2022 dhe 2023, dhe mund t'ju them me përgjësit blot, që gjatë krejt qeverive, pesh palet s'pavarsis, e deri vitin 2022, pra nuk ka pas kontrata një burimore më shumë se sa që ka këtë dy vitet e kësaj qeverie. Pra janë me 100 miliona euro dhe mendoj që një hetim parlamentar
do t'i ndihmon të shumë, një hetimi penal, apo më mirë me thonë, do t'i jepje kaje, paka shumë edhe hetimit penal se ku duhet të fokusohet prova. Ky numër i kontrata një burimore, është jashtëzakonisht i madh, është shqetësues dhe ky trend duhet të ndalet. Ky është arsyeja pse do të propozojmë Kuvendit të Kosovës themelimin e një komisioni të tillë. A ka pyetje? Urna. Sepse vendi është në sankcione. Si mund të jemi në opozitë, si mund të jemi një zë me pozitën kur kjo qeveri e ka vendosë vendin tonë sankcione. Pra peshë padhe së pavarësisë, prej eksistencës tonë si shtetë, asë njerë nuk kemi pasë masa restriktive apo sankcione nga Bashkimi Europian e nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra degradimi kësoj qeverisje, degradimi i raporteve me partnerët tonë ndërkombëtar, ka bërë që dhe Partia Demokratike të reflektoj. Pra ne nuk mund të votojmë marrëveshjet e kësoj qeverie, për cilës i kërkojmë çdo ditë t'ia shkurtojmë mandatin dhe ta dërgojmë vendin e zgjedhjes. Kjo qeveri nuk është e hapur nxjerr vendin pe sankcione. Ju po e shihni, po bëhet tash pothuajse një vit prej kur jemi nën masa nën sankcione, na kanë humbur 300 milionë euro vitin e kaluar, që s'kemi shumë me shfrytzu, të cilat padyshim që këto lidhen direkt me mishqenën e qytetarëve dhe si rezultat i këtij degradimi, pra ne nuk mund të bëhemi me vedije pjesë e kësaj pjesë e këtij degradimi. Janë rreth 52 marrëveshje ndërkombëtare të cilat ne i kemi votu para se Kosova të hynë në sankcione dhe sot normalisht që nuk do të vazhdojmë të votojmë për derisa jemi të sankcionuar nga Bashkimi Evropian. Dëgjën rrath par, kërstimet tila për prezidentin Thaqës o kryeministrin asoj kohë, ka pas jashtëzakonisht. Dhe profesionalizmi i institucionat të Kosovës nuk është me rrjedhë lajmin media, sepse ata nuk zbuluat asgjë. Profesionalizmi është me arrit me identifiku burimin e qartë dhe me neutralizu dhe shka tilë. Shumë dje shprejke qardje për një kërstim tilë, qofë ndaj kryeministit, qofë ndaj cili do lider që ndodhë në vendin tonë. Jo dhe nishtë të kalumen jo shumë të lartë, ka pas kërstime edhe për lider të opozitës, të cilë tashme janë edhe në mbrojtjet e policisë e Kosovës. Por, vërtet, është për keqardhe, kur mëna në një periudhe tisa orëshe me u demantu nga një shtetit cili ishte mikpritës i vizitës e kryeministrit të Republikës e Kosovës. Andaj, kjo është shumë e pahishme, kjo i vënë hije shumë të keqe edhe Agjencisë Inteligjence, edhe institucionet të sigurisë Kosovës, sepse a kemi të bëjmë vërtet me kërstim, apo kemi të bëjmë thjesht me rrjedhën e një lajmi të rrashëm. Pra, nuk më nëjë që duhet për interesa, kujdo qofshën për interesa, qoftë po përmen as lider, as njerëz, degradohet puna e institucionet tona të sigurisë, e si do mësë asoj Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Pra, kjo është, kur kemi kërstimet tila, su tani më konë një burim, një vargë institucion është të cilat do të inkuadrojnë. Është policia Kosovës, është prokurori shtetit, pro janë policetuse, kështu me radhë, janë njështë të cilat duhet të inkuadrojnë dhe të vje dhe të marja masave adekuate që mos ndodhë një gjë keqe që para mund tjetë. Mirë po, demantimi nga Republika Maqedonisë e Veriut ishte përkeqardhje për institucionet tona, nëse vërtet ka pasë një lajmë të tjilë apo jo. Faleminderit. Atëre, përfaqësues të mediave, mirë dita dhe mirë se keni ardhë. Unë bajtë mbledhja e kryesisë, si zakonisht u trajtuan agendat dhe temat që janë protokolare, kësha më thonë administrative, por nuk u trajtuan temat që më ndëjën jetike, dhe për cilat du të duhej një reagim në vitin e tretë të kësaj qeverie. Nesër jo, për të mërkurën është 14 shkurti.
14 shkurt 2021 ka qenë vita kur fitoi lëvizja vetëvendosje. Nesër, pra tajten, kur kemi seancë, hymë në vitin e 4 të kësaj qeverisë. Dhe janë disa tema për Aliansën për Armeninë e Kosovës jetike, të cilat do t'i ngrit për mes tri iniciative. E para, si grup parlamentar, kem mbledhur në shkrimet për thirrjen e një seance të jashtëzakonshme për ligjin për sigurime shëndetësore. Mos e bëz gjatë me ju smu dikujt në Kosovë, prindi, fëmija, një antar i familjes. Të gjitha kursimet, krejt, çka ka duhet me i shkri, me i bërç, për me mujt me shëru babën, nonën, fëmijën, antarën e familjes. Po hy në vitin e 4 qeverisjes, dhe nuk janë gjendje me pru ligjen për sigurimin shëndetësor. Kjo do t'jetë çështja që ne do të punojmë, të krijojmë një konsenzus në ndërpartijak, jo dhe që ne kemë votu shumë ligje, dhe marrëveshje ndërkombëtare, dhe mendojmë që është jetike për qytetarin e Kosovës që sigurimi shëndetësor të kalojë në këtë legjislaturë dhe të fillojë zbatimin e vet. Çështja e dytë ka të bëjë me prapë me sektorin publik, ka të bëjë me ligjin e pagave dhe ka të bëjë me iniciativën tonë që e kemi nisë javën e kaluar në diskutim me sindikata për amandamentimin e ligjit të pagave. Ku është problemi ligjit pagave? Ligji pagave nuk është ligji pagave. Shkak se nuk përcaktohet vlera e koeficientit respektivisht paga e një zyrtari publik, po vetëm hierarkia. Ne do të punojmë që përmes këtij ligji, amandamentimin e këtij ligji, të bëjmë dy intervenime, para të rregullojmë hierarkinë e pagave, pra hierarkinë e koeficientëve dhe po ashtu të përcaktojmë vlerën e koeficientit. Jemi duke analizuar dhe ne mendojmë që në sektorin publik paga mesatare duhet të jetë 1000 euro. Pra një shef, respektivisht një drejtori i një departamenti nuk guxon me pas pagën në 1000 euro në mënyrë që paga më e ulët, i cila ka qenë në ligjin që ne kemi propozuar në atë kohë 375 euro me koeficient 1.37 me vlerë 239 para po flas para 4 vjetë e gjysë, të mëri do të rritet në nivel të pagës minimale. Pra, paga më e vogël nuk guxon me qenë nërë 450 euro, sektorin publik në mënyrë që të pastaj të lidhet me iniciativën tonë të tretë, e cila lidhet ngushtë po ashtu edhe me kërkesën që kemi bënë gjykatë kushtetuese po presin, me ligjin për pagën minimale në sektorin publik, më falni, sektorin privat, dhe në momentin kur kjo iniciativë të përfundoj, atëherë të veprojmë me amandamentimin e ligjit për pagën minimale. Pra të e përmbledhi. Ne, është sigurimi shëndetësor, ligji për sigurimi shëndetësor, e thash, mos e bë zët me ju smu një antar i familjes dikujt. Ma thët, duhet me u shkri, duhet me hargju krejt kursime, duhet me hinë bërç, me mujt me i ble ilaqet panatore, me mujt me i kry analizat, dhe ju e dini të thot që për një analiz, duhet me prit në vazhdimësi në rand dhe nuk ki shans teorike me mri për një në që ose e kini në terenim apot. Po ligji për sigurime shëndësore sët është prioriteti numër një. E dyta, paga në sektorin publik, mesatarja duhet jetë 1000 euro për shkak se paga më e ulët duhet jetë mbi 400 euro dhe mbi kjo e rregullon pastaj pagën dhe me njerë pas mendimi gjykatës kushtetuese të punojnë për pagën minimale në sektorin privat, ku punojnë shumë njerës, në mënyrë që këtë nëndodhë. Nderuam media shqiptare e Republikës Kosovës. Seancën e fundit kam folë për suficitin që këtë qeveri e ka që ka mërinë 3 vitet e fundit. Fakt jo, në 2 vite 9 muaj. 1 miliard e 125 milion euro suficit. Vetë për vetë ja kam njëmë kuvent. A e kuptoni që jemi të folë për një qeveri tepër të paftë, e cila për me imblu dështimet e veta kardinale në jetën qytetare,
pra këtu që i përmena, të gjitha që ndërlidhen, edhe me arse, edhe me shëndetësi, e mbi gjitha me ekonomi, bën ekzibicione dhe eksperimente të cilat e kanë pru Kosovën në sankcionet BE-s dhe në mëllonet maturitat. Në, është ndërkëmparë, ju falim derit, a ka dikur në këtë? Por në? Agenda armiqësore e qeverisë së Serbisë, respektivisht presidentit Vučić ndaj Kosovës, as nuk u ndal deri ditë sodit, as nuk ka me vazhdu me u ndal. Pra synimi i tyre është destabilizimi i Kosovës dhe rrjedhimisht provokimi i gjendjes në Kosovë. Alianca i ka qëndrimet shumë thjeshta në këtë temë. Sundimi i ligjit, shtrirja e suverenitetit dhe mbrojtja e integritetit tonë territorial është detyre qeverisë dhe ne si aleans e dhëmë pështetjen e plot çfarë do veprimi që është këtë funksion. Nuk ka asnjë dilemë këto. Sa do të kthehe ndonjëherë ushtria serbe në Kosovë, kjo është një ëndër të cilën e ëndrojnë jo Serbia, po disa nacionale, sa ata e dinë sërbët e Kosovës, Serbia, Vučići e dem sikur një njët që i bojnë dy, që kur njët majë është i nuk do të këthejet, edhe që ka kush i delë, zëtë kësaj Kosove, që shi ka dalë ushtria shlimtare e Kosovës 99, tash me ushtri e me instrumente, kur dojnë të janë synë? Po se kanë atë gudzim, ata gudzime në kanë vesh me provokue, e na, qeveria, do më dhëmë me bo reagime, të cilat duhet jenë shtetnore, po jo të jenë populistët, bëjnë shtetënojë, të tregojnë shenjë, po në këtë aspekt jemi të qartë. Shqyqoni, informacionet e hershme, o ma mirë me thëmë paralajmërimi i hershëm, ndodhë ndërmjet dy institucioneve. Institucioneve të inteligencës të Kosovës dhe vendit MEK. Nuk do në Maqedonia e Veriut është një vend MEK. Ky komunikim është komunikim konfidencial, nuk është komunikim publik. E, thamë, në cilë, cilë është nivelli kërcënimit, cili ka qenë nivelli kërcënimit, këtë nuk e di. Vetë se një shtetë, si që është Maqedonia e Veriut, nuk u gjatë me po deklarim publik, në qovë se egziston një komunikim zyrtar, në mes dy agencioneve, të Kosovës dhe të Maqedonisë e Veriut, në raport me këtë. Unë nuk muj ase pohoj, e ase më hoj, se s'di. Kjo është një komunikim konfidencial, sekret, mes institucioneve të sigurisë. Këtë rast, inteligencës dhe policisë të dy shteteve. Ajo që unë mund dua të them, është që normal që si shqiptar me ta kërcnu dikush kryeministrin tënd, nuk një është mirë. Edhe nuk jom një mirë kur e kom lexuar si lajm. Sikurse që vjen keq. Edhe nina jo mirë kur një shtet detyrohet me demantu për një çështje e cila si që po duket, është përdojrë për synime politike. Unë nuk mujme pohu, asme muhu. Njëtë për mujme e thonë, këtë si qëndrem. Komunikimi institucional është konfidencial, është me institucionet sigurisë, ndërsa komunikimi publik është mes qeveria. Ajo që ka ndodhë, a ditë, është që qeveria Maqedonisë, qeveria të dole ka demantu, e neve se dojtë me demantu për kushë. Faleminderit. Ka di kush? Ona. Ë
Ne ju e dini për gjatë 3 viteve si Alleanc i kem votu marveshën dëmërën. Bile, edhe kem pasi qëndrim sakt, kem votu dhe të gjitha ligjet për aspektet e sigurisë. Në një kohë, pa të mpauzu për shkak se të ndrejten si e lea qeverisë ishte shumë arrogante. Tani kemi një vendim, sa i përket votimit marveshën ndërkombëtare, të cilin nuk e ndryshojmë dhe mbështesim se cilin marveshën ndërkombëtare që është një interes të poplit dhe qeverisë Kosovës. Mirë, pa, ajo që kisha pas të thirrje për qeverinë aktuale është me reflektu mbi këto 3 kërkesa tona. Sigurimi shëndetësor, ligji pagave sektorin publik dhe paga minimale për sektorin privat. Ju falënderoj. Thank you.